Do të njësë me atë që dhe ju e filluat me atë që farë paraqiti miratimi rezolutës. Masi dhjetë që rezoluta u miratua me 84 vota pro, 18 vota kundur dhe 68 abstenime. 68 abstenime, pra, mos të gabojit. Por të vim tek ajo, tek reagimi. Reagimi me math ishte aji që bëri vetë Vučići, si shifet edhe në fotografi, tek sa aji në një moment vendosë flamurin në kra dhe e puthate. Ky ka qenj nga gjestet më të pa precedenta në historinë e Kombeve të Bashkuara. Asë njëherë, jo vetëm me rezoluta, po asë njëherë dhe në konferencat të ndryshme, të asamblesë të përgjishme dhe në këshillin e sigurimit, ose në mbledhje të ndryshme të Kombeve të Bashkuara, nuk ka ndodhur që një lider botëror që të vendosi një flamur dhe në momentet më pikant që ishte, e puthë flamurin kur në tabelen elektronike të asamblesë të përgjishme, rezultati përshkonde drejtë miratimit, përshkonde drejtë asaj, pra që po kalonte numrin 80, kur shkoj numrin 84, dhe aji në një moment që besoj se ka qenë dhe një moment që ka prekur shumë atë, nëzori nga valigja që mbante ministri i jashtëm, nëzori flamurin dhe kjo, pra këtu do të njësër të ka jo se sa e rëndësishme ka qenë kjo rezolut për Serbinë. Dhe këtu duhet parë në atë këndvështrimin, me gjithë se Serbia punoj shumë për ta kundështuar këtë dhe për ta kaluar në këshillin e sigurimit me mënyrën se si e futi ajo deri këtu. Nga se Serbia për ta futur në këshillin e sigurimit këtë rezolut, punoj se bashku me Rusinë, e cila bëri një luftë mjaftë madhe në këshillin e sigurimit, që të ndryshonte termat kryesore të kësaj rezolute. Dhe mbi 7 vjetë, 80% të termave kryesore të kësaj rezolute u hoqën. Ma dje u hoqë edhe ajo që pretendonte edhe Serbia, se të ishte kjo... Që mos konsideroj kombë genocidal. Që mos kombë genocidal. Mirë po, ka diçka këtu të rëndësishme të kjo rezolut, se... Për krasit e rezolutës, besojnë se dokumentu i përdor fjalë dhe shprejë që janë kryesisht të ngjashme me rezolutat e tjera për këtë qështje dhe dënon tragedinë në përgjësi.